pescatari dhe sutari. Na kishte qenë një familje pescatare, e cila kishte pas një djalë të vogël me emrin Kaja. Me kohë Kaja u rrit dhe u bë një djalosh shumë i hijshëm. Bukuria dhe edukata e mirë e tij ishin të njohura kudo dhe në vende më të largëta. Kaja bashkë me babën shkonte çdo ditë në peshkim. Peshqit që i zini i shitnin në treg dhe me të hollat e fituara mbetëshin gjatë. Megjithatë, bëshin një jetë të përvuajtur. Gjithmonë kanë qenë të kënaqur me atë që kishin. Nuk i lakmonin të tjerët për atë që kanë më tepër, që ishin më të pasur. Ata punonin çdo ditë që të mos vuanin në varfëri. Një ditë, derisa dielli me rrezet e veta akoma nuk kishte shëndritur mbi detin e kaltër, Kaja u zgjua. Menjëherë u hodh prej dyshekut, duke qenë akoma terë, kishte përgatitur barkën e vetë dhe me gjithë erën e fuqishme që ishte e qau rrugën thellë në detë. Muatëherë, kur e kishte hidhur jetën e vetë, dielli u shfaq pas kodrës dhe i shpërndau rrezet e veta mbi sipërfaqen e detit. Pas një ore pritjeje, Kaja e tërhoqi rrjetën e vetë. Rrjeta ishte plot me peshqë, të cilët dritçoheshin si argjend dhe përpëliteshin në rrjetë. Ndërmjet peshqve vështroi një peshq shumë të çuditshëm dhe e ngjori më njëherë prej rrjetës. Peshku kishte një peshq interesant, një bisht me pika-pika që ndriçoheshin si diamant, ngjyrës së të cilëve nuk afroheshin as ngjyrat e luleve. Peshku ishte i trashë dhe i rëndë, ndoshta një gjysmë kilogrami. Kaja e mori peshkun në dorë, e vështroi për një kohë të gjatë, duke u mrekulluar me bukurinë e tij. Duke vërejtur, pandar mendonte se një peshk të këtill, kaq të bukur, është i denjë vetëm për sultanin. Pastaj e ndjori prej rjetës peshqit të tjerë që i zuri, e roku këtë peshk të bukur, e futi në një teneqe dhe u kthye në shtëpi. Baba dhe nan e pritnin me padurim, por kur e pan fëtyrën e ti kësaj radhe, ai ishte shumë i gëzua dhe nuk shprekte as një par lodhjeje. Doli nga barka me një teneqe në dorë, plot me ujë deti, u afrua tetë dhe i tregoj teneqe. E pyeti baba, a ke parë në jetën tënde një peshq të këtij? Peshkatari vjetër e vështroi teneqe, syt i shkëlqyer dhe me buz në gas i thot të birit, o, ty të ka qeshur fati, more birë. Pse? E pyeti katër. Kaja i çuditur. Po këtë peshk e quaj peshk fati, kush e gjuan këtë peshk bëhet njeri i madh dhe zoti të gjitha të mirave. Kaja, basi i ndëgjoj fjalet e babaj, i tha, para se të cofi, unë këtë peshk dëshiroj t'ja dhuroj sultanit. Nëse do të dish, me të vërtet, vetëm ai është i denjë për të, i tha jati. Kur Kaja pa se edhe jati pajtohet me mendimin e ti, e buri peshku në njën të bukur qeqi dhe u nispa në qytet. A gallarve të palatit u tha se është peshkatar dhe se ka zënë një peshk në det, që është i denjë vetëm për sultanin. A gallarët u çuditën, ja morën peshkun nga dora dhe ja dërguan sultanit. Aty ndodhe edhe bija e sultanit, Mahipejkera. Kur ajo e pa peshkun, i tha tetë, qëfar peshku i mrekullueshëm që në ka babë. Edhe mua më vjen çudi, tha sultani, duke u kthyer ka hagallarët i pyeti. A është në pallat ai që ka zënë peshkun? Si urdhëron, madhëri, këtu është, u përgjigjen ata. Thirreni këtu. Hagallarët e thirren me njëherë Kaja dhe e quan para sultanit. Si e zure këtë peshk? E pyeti sultani. Me rjet, bashkë me peshk të tjerë, aqë më përqeu se që nuk munda kurse si ta shes, sepse mendova si këtë peshk është i denjë vetëm për ju askë këndë tjetër, pra dhe edhe u asolla. Djaloshi me këtë sjellje të vetë të mira, i përqeu shumë sultanit, po edhe Mahipejkerës, sepse ajo u dashurua minjëherë në të. Mbreti e falimndroi Kajën dhe i tha sekretarit,
që t'i japin një stracë me flori. Por, Kaja kundërshtoi, nuk dishte të pranoj. Për çfarë syje? Pyeti sultani i çuditur. Në qoftë se pranoj të hollat, peshku nuk do të jetë dhurat. Jo, unë s'dua ta shes, unë dua t'u adhuroj. Këto fjalë shumë i pëlqyen sultanit dhe ai filloi që ta doje peshkatarin. Kaja pas kësaj u ndapi prej pallatit dhe u nis për në shtëpinë e vet. Për asaj dite kishin kaluar shumë kohë. Mahi pejkerës kurse si nuk i dilte nga mendja peshkatarit dhe dal nga dal filloi që të venitet. Babai filloi të shqetësohet për shëndetin e saj dhe një ditë e pyeti. Bie ime e dashur, ti diçka je mërzitur e trishtuar. Vajza krye ullur i thot, po bab, jam e mërzitur sepse jam e dashuruar në djaloshin peshkatar. Sultanit kjo nuk i erdhi mirë, pra ndaj përsëri i tha, bie ime e dashur, ti përsëri si duke ti e mërzitur, trishtuar. Vajza duke qarë u kthye në dhomën e saj dhe pas disa ditëve u sëmurë. Së mundje së saj, kërkush nuk mundi t'i gjeje barë. Më në fund, e thirën peshkatarit në palat dhe e dërguan në dhomën e vajzës së sëmur. Me të parë, djaloshin vajza më njerë u qua për i dyshekut. Prindërit nuk kishin qka të bëjnë tjetër përveç se të lejojnë që vajza e tyre të matohet me Kajën. Kështu në palat filluan përgatitje të mëdha për dasëm. Derisa populli dëfrej, duke ngrën e duke pirë, dhe disa e kritikonin sultanit që si ai ja dha bijen një peshkatari të rëndom, Nusja në dhomën e vetë e priste dhëndrin. Kur dhëndri arriti dhe ju afrua, si pas akoni, ta hjekë velon nga fëtyra, nga paj kujdesia ai e rëdzoj nga krye e saj kurorën e diamantit, cila ra në tokë dhe u pa copë për copë. Kur e pa sultani këtë gjë, i tha Kajës me hidërim. Qpo bënore, a me ndonë se kurora është trajca ju te peshkatari? Kaja, kur i digjoj këto fjallë, unë dalë, vështroj të bije në sultani me një shikim të shtangur, ma dhe doli nga palati dhe u këthyje në shtëpinë e vetë. Në palat u shkaktua një përzierje, për këtë të gjithë më te për u gëzua se sa u pikëlluan. Kajës, pa dalë, i ushtonin në veshjalet e sultanit. Të nesër ben, a i thot nanës së vetë. Na, më falë, unë për largohen për e këtu. Mos më kërko, unë jam i pjekur për jetë. U apusi duart prindërve, e ngrehu velin e bakës, dhe e qau rrugën në hapsirin e pamatur të detit. Prindërit e shkret, vetën duke bajtuar djalin. Duke lundruar ditë mera, arriti në një ujdes, dhe para se të dalit me bark në breg, vendosi që deri sa të jeti gjallë, të rije me mecë, mos të fletat gjë. Në këtu ujdes jeton të një fisnik, që kishte një palat shumë të madhë. A i e kishte par Kajën, kur ai kishte qëndruar në breg dhe kishte urdhëruar njerëzit e vetë që ta sillnin para tij. Kur fisniku e pa prej afër, e pëlqeu fort djalin dhe mbasi nuk kishte edhe ai asnjë fëmijë, as djal, vendosi ta marrë Kajën për birë të vetë. Ta birësoj. Megjithçë Kaja në çdo pyetje që i bënte ai, rrinte me mesë dhe nuk i fliste. Mahi pejkera ishte pikëlluar pa mas në të rast. Mali i saj për Kajën prapi kishte shtrirë në dyshek, në shtrat. I ati kishte pas dasht që ta martoje me një tjetër, por ajo kurse si nuk kishte pranuar, donte vetëm peshkatarin e bukur. Në palat mjekët vinin e shkonin, pa ndalë, por barë për shërim nuk i gjenin. Mahi pejkera po vyshke i si trandofilja. Pricesha vendosi të marrë rrugën vetë dhe të kërkoje peshkatari. Më në fund, i ati s'kishte që të bëjë dhe e lëshoj. Ajo u veshë si fshatare dhe u nisë për në rrugë. Ditë me radhë u entë në përkodra, lugina, dete. Një ditë prej ditësh,
Një grua plak i tha se djaloshi që ajo e kërkonte ndodhej në pallatin e akëcilit fisnik. Vetëm se i kishte thënë ai djalosh që ajo e kërkonte ishte Mehmet. Kur i dëgjoi fjalët e plakës, vajza menjëherë hori rrugën drejt në pallat dhe kur arriti atje trokiti në derë. Abortarët e pyetën: "Kë e kërkon?" "Unë shëroj me mecët," tha jo. Me njëri a hapën dujet dhe e përqëllën të pisniku. "Ti e ke djalin me mecë, për shkak të ti kam ardhur unë këtu. Çfarë ndihme mund të bësh ti?" "Po unë mund t'ja kthej të folurit e ti," pisniku qeshi dhe me tallje i tha: "Unë e kam quar atë të shumë mjek dhe asë njëri nuk mundi t'a shëroj, dhe ti dhe t'a shërosha?" "Më je pahpat vetëm 3 ditë. Në qoftë se nuk të shëroj atër më barë." "Shiko, mirë. Unë do të të vari me një herë në qoftë se me të vërtet nuk e përmbush marveshje. Derdhja e lodhve nuk do të të ndihmoje. Pranoj." Dërko, a i dha urdhër njerëzve të palatit që ta përcillin të i biri. Kur Kaja e pa, u habit aqë shumë, por nuk gjëri asë një fjalë prej gojës. Vajza filloj t'i lutë: "Shumë, Kaj, më falë, unë nuk jam pajtore, më thuaj vetëm se më ke falë që të vdese qenë, në qoftë se nuk fletë asë një fjalë për 3 ditë, babë ju të të më barë." Me gjithë këto lutje që i bënte Kaja, asë se si nuk e hapi asë gojë. I rdi dita e tretë, dhe basi Kaja nuk foli, atër qelatët e rëmbyen vajzën dhe e dërguan me njëherë në sheshtë qytetit. Kaja nuk mundej të shikoj qelatët se si e tërhiqnin vajzën për flokë zvarë, as nuk kishte zemër të dëgjoj vajzën duke bërtit: "Kaj, Kaj." Prandaj me njëherë doli nga pallati dhe duke vrapuar u drejtua ka sheshi duke thirë njerëzve: "Lenja, ajo është bija e sultanit." Kur ja dëgjuan fjalët djalin duke folë populli, ashtu edhe gjelatët u habitën tepër, filluan të thonë ato: "Erdhi goja të birit fisnikut, i cili me vite ka qenë Mehmet." Kaja e zuri bajzën për dore, e qoj drejt para babës së dytë, dhe e ja rifoj të gjitha me ra. Pisniku u malëgjue tepër prej tregimit. Kurse vajza nuk u këthyje më të i jati, por mbeti në palatin e pisnikut dhe u martua me Kajën, dhe shumë vjetë jetuan të lumtur në këtu i vestë vetëmuar. Prala në shkallë, shëndeti në balë.